në treg mund të gjendet e provuar si kapsul me logo e figurat e ndryshme. Por për një mdhet dozat të cilat ju zun antari tashme i përjashtuar i lëvizjes vetëvendosje besnik mujeci dhe tre të tjerë të arrestuar, preferuan ekstazit me markën luksoze Louis Vuitton. Nuk dhjetë që ka ndikoj në përzjedhe e këti loj që ka shkurtesën LV, por politika aktivistë aktivist të këto dy shkronja, me akronimin e partis lëvizjeve të Dvendosje, që i përkiste tashme i kapur nga autoritetet shqiptare. Nga lojet e saj, ekstazi ka dhe me firma tjera si ato të vëshmbathjeve Calvin Klein. Nuk mungoj narkobombonet edhe me markat e makinave si Volkswagen e Mercedes. Ndërtirat, më nësy bie një me portretin e ish presidentit Amerikan Donald Trump. Kjo loj droge konsiderohet nga ekspertët si stimulanti fuqishëm, që përdorët më shumë nga të rindë prej 20 dhe 30 vjeqë. Lirimi dopaminës, që do të dopamina është hormoni lungëturisë, në të në shtemi energjisë, në djenje mirëqenjes. Ani se thua që nuk shkakton varësi, këj tip narkotiko je për efektet të ndryshme të përdoruasit. Shpeshere vërejmë të klientë tonë cëllë paracitët shërgullimet të, të onësit të depresionit, në rastet të ndryshme edhe deri të arresti kardiak të latje në rrasëm trolla. Ekstazia ndryshe njëtë si droga e diskotekave.